Antigona Ramosa e ka zvulluar se produksioni nuk po i lejon parashutat që kërkuan të kalojnë në shtëpinë e Big Brother, në mbështetje të Trixës dhe Donaldit. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. Mamaja këngëtarës Beatrix, tani banore në shtëpinë e famshme në Shqipëri, ka akuzuar produksionin se ka ndaluar një surprizë për çiftin. Ajo ka postuar në Insta Story një foto ku shihet një parashut për çiftin Donald dhe Beatrix, duke theksuar se kjo është parashuta e dytë që nuk lejohet të fluturojë mbi shtëpinë e Big Brother VIP. Ju duan fansat nga Suedia, Donald Beatrix, është shkruar në dedikim, ndërsa testëri thuhet se është parashuta e dytë që ndalohet për çiftin.